Kryetari i kuvendit Ilir Meta kërkon kryerjen e një hetimi të plot ndërkombëtar për çështjen e Qez, pasi është akuzuar nga opozita si personi i përfshirë në këtë aferë korruptive. Vetë zoti Meta ftoi kryetarët e partive parlamentare që t'i drejtohen Shteteve të Bashkuara të Amerikës për krijimin e juridiksionit të prokurorëve amerikan për zbardhjen e kësaj çështje. Mbështes fuqimisht idenë e një hetimi të shpejtë, të plot dhe të thellë ndërkombëtar për të gjithë çështjen e Qezit, që nga dita e parë e aktivitetit në vendin tonë e deri më sot, madje do ta konkretizoj akoma te, i ftoj të gjithë kryetarët e partive parlamentare t'i kërkojmë në mënyrë të veçantë Shtetet e Bashkuara të jenë të angazhuara dhe të krijojmë juridiksion të veçantë prokurorëve amerikan për të ndihmuar në zbardhjen e kësaj çështje. Një ditë më parë edhe ish kryeministri Berisha kërkoi hetim ndërkombëtar të kësaj çështje, pasi sipas tij një aferë e tillë korruptive u kushton shqiptarëve miliona euro. Tashmë pas deklaratës së kryetarit të kuvendit, mbetet lëvizja e radhës e partive politike për t'u drejtuar me kërkesë konkrete institucioneve ndërkombëtare, e specifikisht atyre amerikane, për të ofruar ekspertizën e tyre.